Që Mozik dhe moderatora Elotina Haziri janë një marrëdhënie, ky nuk është më sekret, por ishtazi duke se kjo lidhje është bërë pak sa më serioze, pasi reperi ka takuar edhe vjehrin e ti, politikani Lufti Haziri, i cili është nën kryetari Lidhjes Demokratike të Kosovës. Në një intervist në Koishia Show, politikani u shprej se e ka bërë takimin me Mozik dhe nuk ezitoj që ta quante edhe dhëndrin e ri. Mozik është dhëndri i miri, unë jam gëzuar me thëndë drejten, brëme takova për herë të parë, u shprej Haziri. E por reperi e pas ka marrë konfirmimin më të rëndësishëm. Mozik dhe Lotina ka konfirmuar lidhjen e tyre pasi shpërthyen thashë theme se ata janë bashkë. Media dhe njerëzit panë me vëmendje postimet e tyre dhe zbuluan se çifti ishte duke kaluar pushime në Tanzani. Mëtej Mozik në intervistën e tij në Reload foli për të dashurën e re duke u shprehur se për të ka pasur një pëlqim të vjetër. Lotinës nuk i kam shkruar prej kohësh, domethënë që pasuron një pëlqim tim të bukur të vjetër. Më pas se kanë ardhur ujrat e jetës, kanë ardhur në mënyrën më të mirë dhe më të sinqertë, më të drejtë. Thjesht kanë ardhur. Jam shumë i lumtur në këtë pjesë, është shprehur Mozik. Lotina ashtu si Mozik e ka konfirmuar romantin përmes një postimi në Instagram ku shkroi Mozik Day Every Day.